Sú quen veruja secretari pari, comitivi cimbror partis punus cipris, van raportin di reprimtarine comitivi cimbror partis. Shok, shoqe, në këtë dekadë partë qeverisës sonë kemi punuar shumë në çdo front dhe kemi luftuar me mira plag të mëdha, të vogla, të trashëguara dhe me plagët e jashtëzakonshme të fatkeqësive të reja që na sprovuan njëra pas tjetrës, të cilat po ta kishin gjetur Shqipërinë në gjunjë, siç ishte 10 vjet më parë, do ta kishin degdisur këtë vend në një humnerë ekonomike, financiare, sociale të pa imagjinueshme. Prandaj, desha vetëm t'ju uroj në fund, t'ju uroj me gjithë zemër që keni një vit të ri të gëzuar dhe t'ju uroj që në familjet tuaja të keni vetëm shëndet. Faleminderit.